Unioni Turistik Shqiptar vlerësoi Concord Investment për investimin më të mirë turistik për vitin 2022 për ndërtimin e San Pietro Resort në Gjirin e Lalzit, pjesë e brendit prestigjoz ndërkombëtar Melia Hotel. Jam krenare që Concord Investment hapi dyert për të sjellë brendet më të mëdha në Shqipëri, siç ishte Melia Hotel. Investimi kolosal i Melia Hotel, hotelit më të ri dhe më të madh në vend, por edhe në Ballkan, që pritet të hap dyert këtë pranverë në Durrës, mundëson turizëm elitar dhe rreth 500 vende pune. Për kryetarin e Unionit Turistik Shqiptar, sjellja e këtij brendi të njohur në vendin ton do të jetë një vlerë shtuar për sektorin. Është aktivitet më e rëndësishme në turizmin shqiptar. Concord Investment vlerësohet për investimin gigant që ka bërë turizmi i Shqipërisë, pra një resort gigant për 520 llogash, i cili them që do t'i japi, dhe jam i sigurt për këtë, do t'i japi një vlerë të madhe, do t'i japi vlerë shumë e shtuar për turizmin. Mirela Kumbaro, ministra e Mjedisit dhe Turizmit, vlerëson punën e bërë dhe nënvizon faktin se investitorë të tillë janë kthyer në mbështetës të progresit turistik dhe politikave sociale të punësimit. Janë dhe bashkëpunëtorët më të rëndësishëm që ne kemi. Gjithë sektori privat i turizmit, gjithë zinxhirin e vet është absolutisht heroi kryesor, le të themi, i gjithë asaj që luhet në skenën e sektorit turistik. Drejtoresha e shitjeve, Idi Daka, tregon se impakti më i madh ka qenë jashtë kufive shqiptar. Ajo shton se ardhmja e këtij investimi ambicioz do të jetë ndritur. Impakti kryesor ka qenë jashtë Shqipërisë. Tregun që kemi, që po punojmë në për momentin, është tregu evropian. Dhe kryesisht janë spanjoll, portugez, por dhe tregu anglez ka një interes shumë të madh për Shqipërinë. Gjithashtu rajoni, Kosova, Maqedonia. Kështu që ne kemi shpresa që do të jetë një eksperiencë jashtëzakonisht shumë e veçantë. Standardi i lartë, vendodhja strategjike e Melia Hotel është vetëm fillimi i investimeve të Concord Investment në bregdetin shqiptar. Concord Investment u finalizua tashmë me një certifikat si investitori më i rëndësishëm për turizmin e Shqipërisë. Do të jetë një nga hotelet më të mëdha dhe më të rëndësishëm për shumë vite me radhë në Shqipëri, për shkak të locationit, për shkak të cilësisë ndërtimit, standardeve që do të sjellë vetë hoteli dhe kapacitetit me 500 dhoma që do të jetë hotel Melia. Hoteli Melia me 5 yje i jep destinacionit të Gjirit të Lalzit një imazh shumë të mirë, duke bërë diferencën në turizmin elitar. Investimet të tilla të Concord Investment pritet të pasohen edhe nga të tjera dhe do të shërbejnë si një model për të gjitha strukturat e hotelerisë.